Ne ta bëjmë këtë, ikëse! When the galaxy's attacked by a terrible foe, a true hero needs to find a way to go. To fight against this mysterious threat, to step up on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shko atje! Somewhere below you will fossilize, and the voice of my master can call you to the light. You can see Spektrobes. Somewhere below you will fossilize, and the voice fighting in battle to save the galaxy. Përgatitoni për betejë. Çfarë ndodhi? Dhe ku ndodhem unë? Ti arrite deri tek shpella, tani je në spital. Unë e vendosa anije në pyll që të mos identifikohemi. E di nga ato protokollet e mërzitshme. Vendimi i shpejt mund të na kishte shpëtuar për pak kohë. Ti ishe me fat. Ah, vendimi jot i shpejt i prishte shumë punë tek laboratori dhe të gjitha fosilet u shkatëruan. Pavarësisht që ndodhi, nuk do të thotë që është faji im. Roland, unë nuk jam dhadoja jote, unë jam partnerja jote. Shiko, ne jemi oficer patrullues planetar dhe detyra jon tek NPP fillon me detyrimet e njëri tjetrit. Thjesht kuptoje këtë gjë, Roland. Më fal nëse kjo nuk të përshtatet ty. Unë thjesht dua që të jemi më i mirë, kjo është e gjitha. Zotri? Profesori më tha mua që Dragu dhe Liasi nuk ja dalin dot me spektrobët e errët. E vërtet? Ja përse Rolandi ka nevojë për këtë? Detyra jonë tek në PP fillon me detyrimet e njëri tjetrit, Roland. E urrej kur ajo ka të drejtë. Komandant? Ti je një pilot i mirë, Roland. Ndo është a më i miri. Por pyetja qëndron, a je një material në PP? Apo thjesht një pilot me marifet? Pilot me marifet? Ne kemi një arsye pse punojmë në ekipë, Roland. Dhe nëse nuk e kupton këtë. E po, do t'na mungoj talenti yt. Xhina, akoma je këtu? Po. Ti nuk e marr fare pushim që nga incidenti i fundit, apo jo? Ne ishim me thatë që dolëm të gjallë nga aty. Nuk mund të besojmë tek fati dy herë. Do të ishte bukur, por si partneri i Rolandit është puna ime që të sigurohem që nuk kemi nevojë për fat. Ai është me fat që tani. Hë? Xhina, je aty? Ka akoma zvarritës për rreth genshit. Për sa kohë mund të vish në anije? Shko, vetëm shko. Unë mendova se... Unë akoma nuk kam mbaruar punë. Ti duhet që të na fitosh pak kohë. Thjesht improvizo. Kjo është ajo se çfarë duam që të bësh. Vërtet? Sepse thash që e di edhe... Shko, do të jem aty. Në rregull.